Numrat. Zero. Zero. Një. Një. Dy. Dy. Tre. Tre. Katër. Katër. Pesë. Pesë. Gjashtë. Gjashtë. Shtatë. Shtatë. Tetë. Tetë. Nëntë. Nëntë. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Edhe njëherë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.